Shkolla fillore e muzikës Enver Stafaj në Gostivare festoi ditën e patronazhit me shumë aktivitete. Në kuadër të hapësirave të shkollës u mbajt një puntori në të cilën morën pjesë edhe nxënës edhe mësimdhënës të shkollës së muzikës të Kavadarit. Shënimi i kësaj dite festive vazhdoi me një koncert që u shfaq në qendrën për kulturë në Gostivar. Ilira Demi, drejtori i shkollës së muzikës në Gostivar, tha se sot shkolla i mbush 25 vite, duke numëruar edhe aktivitetet me të cilat e shënuan. Sot i mbush 25 vite dhe ky manifestim është përfundimtar. Në orët e paradrekjes kishim edhe në hapësirat e shkollës dhe të punëtorin bashkërisht me misafirët nga Kavadari. Dhe njëkohësisht u falenderojmë dhe u dëshirojmë mirëseardhje në qytetin tonë dhe në shkollën tonë. Në shenjë falënderimi për bashkëpunimin e mirë, u ndan mirënjohje për pushtetin lokal të Gostivarit, për shkollën e Kavadarit, si dhe për përkrahësit dhe miqet e tjerë të shkollës së muzikës në Gostivar. Në shkollën fillore të muzikës në Gostivar, këtë vit janë regjistruar rreth 160 nxënës të nacionalitetit shqiptar, maqedon dhe turk.